Thënë i bën këto gjëra, do ta shikoj unë në lojë dhe në dinamika sa mund të përfitoj. Se kjo është çështje loje këtu me Rogertin. Ti e di që unë lojën këtu brenda nuk e gjykoj dot të ndarë nga jeta kurrë. Nuk mundem, është e pamundur. Unë e ndaj Stenaldo, se ka njerëz këtu që vendosin të lozin me skema. Jo, ata njerëz janë Unë e ti ndoshta jena një nga të paktit, më beso. Beson edhe ti që këta njerëz janë një lloj edhe atje jashtë. Unë kështu besoj. Unë nuk besoj që këtu jetë do ta kthej. Nuk besoj që janë njerëzit që përdorin kaq shumë manipulime skema këtu. Po, atje. Mund t'i përdorin kaq shumë edhe jashtë për gjëra kaq të vogla. Kur ju duhet, po. Hiperbolizime. Janë të mëdha. Kur ju duhet e bëjnë. Jeta atje jashtë është shumë e gjerë, e kupton, është si me, ku di unë, është i madhe shumë, është e madhe shumë dhe nuk është gjithmonë koha për të bërë. Unë jam me fat që të kam këtu ty, shpresoj që edhe ti ndihesh me fat. Thank you, Drit. Unë e çmoj shumë, po them që ti duhet. Më beso që në qoftë se ai, unë kam ca dinamika tani të krijume që mu më duhet t'i çoj përpara, edhe du t'jap veten time, mirësinë time, edhe në dinamikat vështira me Selin, me Gretën, me tjerët. Se unë më shumë luftën e kam, them të drejtën, me Selin, sepse ti duhet t'i përballosh kundërshtarët, Stenaldo. Po, unë mund të kem kundërshtarë dhe ty, po unë nuk do të nominoj kurrë ty. I don't care. Nuk e kam problem fare të Nuk do kem kurrë dëshirë të nxjerr nga shtëpia. Jo, Stenaldo, do ta them. Mu ka Brikena më ka thënë unë du të du jashtë, do isha shumë e lumtur dilje ti.